Pas gjykatës dhe parlamentit, përplasja mes dy grupeve në partin demokratike po vijon në Komisioni Qëndror të Zgjedeve dhe Kolegjin Zgjedor. Aktualisht, janë tre padi që dy grupimet kanë bërë ndaj njëra tjetrës në Komisionin e Ankimimeve dhe Sankcioneve në KQZ dhe në Kolegjin Zgjedor. Avokatët e palesë së Sali Berishës kanë paditur në kolegj vendimin e kasit që vendosi për registrimin e partiz demokratike në zgjithet lokalet e 14 majt me kretar në detyr Enkelejt Alibejnë. Vendime që pasoj, pra, registrimi partiz demokratike me kryetar Ali Beajn nga komisioneri Ceribashi është ankimuar gjithashtu nga Berisha. Ndërkobër fajsuasit e Ali Beajn në komisionin qëndror të zgjedeve janë kundur përgjigjur duke ankimuar në kasë registrimin e koalicionit Berisha meta bashk fitoj. Me pretendimin se përfshirja partiz demokratike në dokumentet e këti koalicioni është bërë në mënyrë të paligjshme. Si pas procedurës, brënda 10 ditësh, kolegji pritet të shprejet për këtë padi, ndërko që gjatë kësa jave, pritet të vendoset se kur do të mblidhet Komisioni Ankimimeve dhe Sankcioneve në KCZ. Gjithsesi, kjo përplase juridike në Komisionin Qëndror të Zgjedeve nuk e pengon registrimin e kandidatve të të dyja palve, nëse kërkesat qohen brënda afateve që parashikohen në kodin zgjedor.